Kush është sportisti më i mirë për vitin 2022? Ndjekim nominimet. Sportisti i vitit: Esin Hakaj, Megi Doçi, Krisi Bajri. Për të dhënë këtë çmim, ftoj në skenë menaxherin e ekipit Vllaznia për femra, zonjushën Elsa Matia. Të gjithëve, duke qenë se Megi nuk mund të ishte prezente sonte për shkak të ndeshjes që kemi të Champions League me ekipin e Chelsea-t, do të përfaqësohem për pak minuta. Fillimisht do t'ju them që është një kënaqësi e madhe për mua të jem pjesë e këtij eventi kaq të rëndësishëm për qytetin e Shkodrës. Dua të falenderoj gjithë organizatorët që kanë bërë të mundur realizimin e këtij eventi dhe gjithë personat që kanë mbështetur dhe votuar vazhdimisht Megin. Faleminderit shumë dhe është një motivim shumë i madh si për Megin, po ashtu për gjithë ekipin, sepse është një krenari shumë e madhe marrja këtij çmimi për ne.